A pe shihni Qabe rreth Qabës, ka ndërtesa ma të shtrejta se sa Qabja. Qabën e ka ndërtue Sultan Murati i katërt i fundit dhe s'e ka, për, s'e ka prek më kërkush Qabën. Pesë herë ndërtu Qabja. Apo, vite Ibrahim a.s. Kurejshët edhe tre herë a prekte hulefat e muslimanëve edhe ma nuk a prek. Ama vetë sahati o ndërtue 16 miliard dollar. A keni pa dikan tu bo tavaf ka sahati? Me thonë, e, kjo ka më e madhe se kjo? Jo. Se Allah e ka beku Qabën. Allah e ka beku Qabën. Andaj thotë Ibn Abbas radiallahu anhu, kur e ka ndërtu Ibrahimi Qabën, i ka thonë, edhin fin nas, thirri njerëzit për haxh. Ibrahimi a.s. ka thonë, o Zot, po kush um nin mua këto? S'ka kon vakti mikrofonave, as kamerave, as Facebookit, as, as rrjete sociale s'ka pas. Thotë Ibn Abbasi, Allahu xhelle ka thonë, o Ibrahim, thirri ti, unë ju kam thirrë. A ka dikush n'dunja që s'e ka vërtetu qëta? A e pave ti të zivin edhe të bardhin? Në Indonezi, në Amerikë, Kinë, a i pat kinezët, a i pat Japan, a i pat Turqit, a i pat Europian, krejt i pat, krejt ju ka kallzu Allahu xhelle xhelaluhu, hajti në Qabe. A ka vend?